Emisioni Studio Sport, që si zakonisht vjen në ekranin e RTSH Shkodra çdo të mërkurë në mbrëmje, këtë radhë fokusin kryesor e ka patur tek vllaznia e futbollit të kategorisë superiore dhe voleybolli për femra, teksa kanë analizuar barazimin me Partizanin. Specialisti i gjykimit Ditmar Jubica dhe gazetari sportiv Endre Çinari kanë komentuar edhe shortin e Kupës së Shqipërisë, ku Kuqe Blu do të përballen në çerk finale me Erzinin e Shiakut. Gjithmonë vllaznia ka kanë pretendente për trofet. Pavarësisht kush ka kundërshtarit për ball, nuk besoj se ka ambicie të tjera vllaznia. Qof kupë, qof kampionat. Duhet kuptojmë se Erzini nuk është Erzini fazë parë, ka bashkë për forcime, ka edhe Erzini ambicie të veta, por mendoj se vllaznia ka eksperiencën, ka cilësitë e nevojshme për të kaluar jo vetëm Erzinin, por çdo ekip. Mendoj se është një kundërshtar relativisht i kalueshëm, pavarësisht vështirësive që mund të sjellin ndeshja. Tani është kupa në zonën e nxehtësaj, sepse çaj finalet, gjysmë finale dhe finalja pasaj. Prandaj edhe sistemi i VAR do aplikohet ku më përpara ndeshjet e kupës ishin me një takim, që siç u luajt edhe mes javën e kaluar ku Vllaznia u kualifikua ndaj Flamurtarit me rezultatin 4-0. E dura, nuk mendoj se Erzeni është një ekip ellaç i thjesht për të kaluar, por ekipet që ishin në fazën e dytë janë për mendimin tim gjithë të kaluara nga ana e Vllaznisë. Ndërkohë sa i përket voleybollit të femrave, zëvendës trajneri Kuqe Blu Ardian Dudani, ndërsa sqaroi zgjidhjen e problematikës që shoqëronte Vllaznin në fillim të vitit, u shpreh optimist për një vazhdimsi pozitive në fazën e dytë të kampionatit. Na do të him çdo ndeshje me fitugat. Pra me tri pruje të reja që kena ba, edhe me elementat e vajzave tona, kompletona shumë mirë. Na kena pas një mbrojtje shumë mirë në fazën e parë, që mbrojtja nuk është pak, sepse ekipet tjera vujnë për mbrojtje, do të him me fitur çdo ndeshje, gats. Mund të tentoj edhe titullin kampion. Do të him me fitur çdo ndeshje. Ja, do të him me fitur çdo ndeshje. Tash na do të luftojmë se kjo lojë sport është. Pjesë e këtij emisioni ishin edhe komentet për basketbollin, futsallin, kolegjumin e arbitrave të Shkodrës, festimi ditëlindjeve të mjekut sportiv Zydi Çoba dhe ikonës së futbollit shqiptar Sababizi. Ndërkohë që minutat e fundit të emisionit ju rezervuan speciale së ndërim të ish futbollisti Zamir Shpuza, ndar nga jeta 10 vite më parë.